Gjykimi i rastit Çaushi u zhvillua me dyrë të mbyllura jashtë thjerzave të kamerave televizive siç e do rendi, por disa pjesëtarë civil të policisë filluan të filmonin fshehurazi. Kjo gjë bëri që të reagoj pala mbrojtëse. Avokati Miroslav Vujic kërkoi nga trupi gjykues që të fshihet më njëherë materiali, kurse këta të fundit i legjitimuan pjesëtarët e policisë. Nga Këshilli Republikan i gjykatësve kanë reaguar se nuk duhet të ketë prani të policëve civil e aq më pak ata të filmojnë. Ndërka që avokati Vujic tha se kjo gjë është rrepsisht e ndaluar. A incident mund të them që është rezultati pa aftësisë së personave që punojnë aty. Megjithatë, është shqetësuese fakti që kjo ndodhi gjatë gjykimit, gjë e cila është e ndaluar rrepsisht. Ndërka që vazhdoi seanca dëgjimore ku para trupit gjykues të gjykatës themelore, sot folën të pandehurit Zahir dhe Imer Beqiri. Pas ditës së 18 dhjetorit të vitit të kaluar, kur policia bastisi shtëpitë e tyre, pikërisht pas 3 muajve derisa ishte në paraburgim të Idrizovës, Zahiri tha se përmes një telefonate nga Ibrahim Ibrahimi, zëvendës ministri i punës dhe politikës sociale, ka pranuar një propozim në formë shpërblimi material për të pranuar akuzën. Oferta sipas Zahirit ishte 1 milion euro i ofruar nga shtetasi iranian Michel Sirik, i dyshuar si agent i shërbimeve iraniane, i cili aktualisht jeton në Strumic dhe siç thot Zahiri, i lidhur ngushtë me pushtetin aktual. Ofertuesi sipas të akuzuarit kërkonte që i pandehuri Zahir Beqiri të pranoj bashkëpunimin me Zoran Zaevin për materialet e përgjuara dhe për aferat e falsifikimit të letër njoftimeve. Gjë të cilën Zahiri e ka mohuar, andaj thot se e kanë kërcënuar. Avokati Vujic theksoi se presioni tremujor ishte i madh që prej ngritjes nga media të çështjes së fabrikimit të letër njoftimeve dhe pasaporteve që i vishet Çaushit. Andaj në paraqitjen e provave nga prokuroret, Miroslav Vujic tha se këto janë disa pajisje të thjeshta të librarive që mund të blihen kudo. Deneska, definitivno možem ja da kažem da kad cilo ata... Sot mund të them se gjitha jo komedi ka rënë poshtë, nuk ka fabrikim, nuk pam asnjë pajisje të sofistikuar për përgatitjen e dokumenteve. Problemi është në faktin se kjo mund të ndodhë se cili prej nesh. Derisa nuk e pyesim veten, e derisa nuk fillojmë të sillemi ashtu, ky shtet nuk do të mbërrijë larg. I pandehuri Zahir Beqiri dhe vëllau i tij Imeri thonë se kanë pasur kërkesa edhe nga drejtoria për siguri dhe kundërzbulim që të pranojnë bashkëpunimin me Zaevin për aferat për çka akuzohen. Nga prokuroria publike mbajnë qëndrimin se të pandehurit duhet të gjykohen në bazë të akuzave për të cilat thonë se kanë prova të mjaftueshme. Gjykimi do të vazhdojë këtë hënë.